Mjekët e spitalit ushtarak të traumës kanë dalë para ditën e sejntes në protest në kundërshtim të dënimit të mjekëve të qytetit të Shkodrës, duke përcjell me shqetësim situatat e krijuara nga paragjykimi që u bëhet bluzave të bardha. Sindikata e punojësve të shërbimit shëndetësor e ka parë të pavend ndalimin e një mjeku i cili nuk paraqet rrezikshmëri shoqërore dhe madje e konsideron të shpejtuar veprimin e prokurorisë për masën e sigurisë arrest me burg për diskutime të dëtretve nëpër telefona, të cilët përmendin emra të ndryshëm pas një provë tjetër dhe kur mundësia për t'u shmangur hetimit është inekzistente. Kur të shpreh drejtësia do ju themi sa korrupsioniste. I bie nëse ato përgjime dhe ato fjalë të dëgjuara poshtë e lart janë të vërteta, atëherë unë nuk di që në këto vitet e shtetit shqiptar ka ndonjë mjek ose personel i cili nuk ka pranuar një dhuratë të dhënë me mirëbesim, të dhënë me kënaqësi, të dhënë siç përblind dhe dëshirë nga ani një pacient. Unë i pari, kur kam pasur njerëz të mi që kolegët e mi, me shumë kënaqësi kam dhuruar një libër, kam dhuruar një pikturë, i kam dhuruar gjëra të dhëna me shpirt. Edhe kur kemi qenë në specializimet tona jashtë, kemi dëgjuar biseda me kolegë, të cilat janë gjëra të cilat nga kënaqësia e njeriu të jepin gjithçka. Nuk di se ku ndahet korrupsioni nga dëshira për të marrë një dhuratë nga një familjar, nga një person të cilin ne i shërbim gjithçka. Pjesët e tjera, ku është e drejta, ku është abuzimi, nuk na takon neve. Por ama të trajtojmë në mënyrë më njerëzore, ju lutem, në mënyrë pak më njerëzore, sepse janë dalë nga salla operacionit, se sa po janë zhveshur, janë marrë me njerë ashtu. Nëse e shkelje ligjit, absolutisht që ne jemi të parë që të respektojmë ligjin. Por nëse jo, ju lutem, ne kemi nevojë për një mbështetje edhe për këtë pjesë. Mjekët pranojnë se bakshishet jepen çdo ditë nga familjarët e pacientëve dhe kërkojnë reformë të thellë në drejtim të pagesave të mjekëve në sistemin shëndetësor. Zero pagesë nga qeveria. Zero fonde nga qeveria. Këto lekë që sot jepen duke ulë dinjitetin e doktorit në përxhepa, në shkallë, mbas peme, ke recepcioni. Dhe prapë shkojnë ke xhepi doktorit siç paguan sot. Jo më në dorë, po recepcion. Kjo sindikat distancohet nga çdo lloj veprimi abuziv dhe korruptiv që mund të kryhet në emër të dhënies së shërbimit shëndetësor, por ndalimet apo arrestimet e kryera pas një provë të drejtpërdrejt janë abuzive sipas tyre dhe në kundërshtim me ligjin.